këto dokumente janë nga arkivi kombëtar britanik që janë korespondencë diplomatike e Foreign Office, Ministrisë e Jashtme, dhe flasim për qeverinë e parë të Palestinës, të formuar në vitin 1948. Kryeministër, si që shihet edhe në këto dokumente, ka qenë Ahmet Hilmi Pasha, 1884-1963, një shqiptar i lindur në Sidon apo Saida të Libanit. Pasi që ishte shqiptar, arabët e quanin Ahmed al-Arnauti. Hilmi Pasha ka qenë një lloj gjeniu në financa, por edhe në politikë dhe ushtri. Në Perandorinë Otomane ka shërbyer disa herë si ministër i financave, ndërsa si ushtarak kishte gradën e generalit. Pas rënjes së Perandorisë Otomane, shërbeu si ministër dhe këshilltar i financave në disa vende arabe dhe është themelues i bankave të para arabe. Pasi që gëzonte popularitet të madh dhe pasi që kishte ndihmën e dinastisë shqiptare të Egjiptit, Hilmi Pasha u zgjodh kryeministër i qeverisë palestineze. Kjo qeveri kishte 8 ministra arab të Palestinës, 2 nga të cilët ishin të krishterë. Qeveria e Hilmi Pashës ka funksionuar disa vite, por anën hije dhe u bë e parëndësishme, pasi që Amerika dhe disa vende evropiane kishin planet të tjera të cilat po shihen edhe sot.